kush është pro lutem drejt dorën. Presidenti Lirmeta mori aprovimin e popullit që e mbështeti në manifestim për të ndërmarr aktin e shpërndarjes së parlamentit. Ata u përgjigjën me brohorima, ndërsa presidenti vendosi të jap kohë qeverisë deri në datën 15 mars. Kushti Metës është tërheqja e majorancës nga vendimi i saj për t'ia hequr ekskluzivitetin presidentit për betimin e gjyqtarëve kushtetues. Ky ishte dekreti që u firmos nga kreu i shtetit në këtë manifestim. Pas datës 15 mars, kur të përfundoi reforma zgjedhore, që është një kusht, nëse ata nuk do ta marrin seriozisht popullin kuqezi që votoi sot për vdekjen e kushtit shtetit, unë, Ilir Meta, betohem se atë dekret nuk do ta firmos tu, por do ta firmos në mes të parlamentit, atje, në mes të krimit. Në fjallën e ti, presidenti u dha shumë arsye qytetarve pse i kishte thirrur në protest. Demokracia nuk rrezikohet kur populli ngrihet në mbrojtje të kushtetutës, po kur pushteti me anë të ligjeve antikushtetuese dhe antipopullore kërkon të shtyp vullnetin e popullit, të drejtat e qytetarëve dhe të drejtat e tyre kushtetuese. Historia na ka mësuar se edhe Hitleri me anë të ligjeve antikushtetuese e instaloi diktaturën e tij edhe në një vend me një traditë dhe kulturë ligjore mjaft të njohur. Në podium me presidentin u ngjitën dhe personalitetet të tjera. Fjala e parë i u dha Ledio Biankos, gjyqtar i gjykatës së Strasburgut. Pa një gjykatë kushtetuese të pavarur, me integritet dhe të zgjedhur në përputhje me kushtetutën, kjo e fundit ngelet vetëm se një letër pa kuptim. Artistët ishin mbështetja më e madhe e presidentit në podium. Unë kap një ëndër, ëndrën e një vendi ku njerëzit nuk i japin nga një shuplak një të tjetrit kur zgjedhin të ardhmen e të tyre. Nuk qëllojnë me shuplak sepse duan një jetë më të mirë. Unë nuk dua të qëlloj e të më qëllojnë, që e kaluara e jetës pa jetë të kthehet në një pamje tjetër. Nuk kam marrë këtu si mik i Ilir Metës, as i përfaqësues i ndonjë partie politike, as njëherë nuk ka përfituar prej tyre, por ka marrë këtu për të mbrojtur demokracinë, lirinë e vendit tonë. Një mesazh u përcon dhe nga një studente. Fai Konica do të shkruan të dikur në revistën Albania. Shumë broshkula edhe u falen politikanëve, por pa i kaluar kufin. Të mos respektosh parimet e shtetit të së drejtës dhe funksionimin e ti është të kalosh kufin. Ta kthesh Shqiprinë në kohën e partisë shtet është të kalosh kufin. Kjo ishte hera e parë që një president organizon një tubim në Shqipëri. Zëri i popullit, zëri i Zotit! Në vim, priten vendimet të tjera të forta nga institucioni presidentit.